Të gjithë na ka ndodhur të jemi ndeshur me shtylla që mbajnë kabuj të pasistemuar në rrugët e qytetit. Madje, shpesh ato publikohen si foto në përrjetet sociale nga ana e qytetarëve për të treguar se imazhet që përcjellin janë sa problematike, aq dhe një gjetje të një syri kritik. Por realiteti tregon se problematika ekziston prej vitesh dhe duket se askush nuk shqetësohet për këtë gjë. Kablot e energjisë elektrike, të internetit apo të telefonisë fikse i gjendë ngatruara mes tyre në shumë shtylla. Kamera e televizionit Adrianet u ndal sot në disa prej rrugëve të qytetit për të përcjell imazhet. Dhe nuk kemi ndalur në periferi të qytetit, por në kryqëzimin e rrugëve pranë bibliotekës së qytetit, pranë godinës së selisë së PS-s dhe pas institucionit të prefektit të qarkut. Pa me të flasin qartë, kabujt janë aty të ngatruar mes tyre dhe nuk dihet se si zgjidhen defektet apo avarit. Rrezik për zjarr, por dhe një imazh jo i mirë për qytetin në sytë e vizitorëve. Kjo është panorama që shfaqet me shtyllat në anë të rrugës në kulmin e arritjes së teknologjisë në dursin e vitit 2021.